pasit e gjuam mendimet e qytetarëve rreth komuniteteve, jemi rithyer këtu në studio dhe bashkë me mua është Burim Miftiu, me të cilin do të diskutojmë rreth ekspozitës së hapur të fundit të artistit të hapur në Shkop të tituluar Remembrance. Yes. Mirë se erdhe. Mirë se erdhe. Shumë mirë se të kemi këtu në studio. Si ka qenë dita e pare ekspozitës dhe si është pritur në Shkop dita e ekspozitës dhe si po vazhdon të ecë ajo? Po, në bazë të fjalëve të maestro Ize Curi, personi cili e solli modën në trevat tona, në koordinatat tona kombëtare nga Parizi, ai thotë, më tha në takimin e fundit që kjo ekspozitë është një prej ekspozitave ndryshe dhe një prej ekspozitave që ati 6 vitet fundit i ka lënë më së shumti për shtypje. Hapja ekspozitës u bën në Galerinë Nacionale të Maqedonisë Veriut në Shkup para një jave dhe për befasi duke llogaritur në pandeminë dhe situatën në përgjithësi u bë hapje shumë e bukur dhe suksesshme, ishin prezent shumë miq dhe artdashës atë natë në hapje, bile edhe të komuniteteve të ndryshme, jo vetëm shqiptar. Po i shohim edhe disa pamje nga hapja e ekspozitës. Ekspozita po duket shumë e veçantë, pak më ndryshe se ekspozitat e tjera. Po, kjo ekspozit e ka bazën në fotografin, mirë po është realizuar në form të instalacionit, në form të fotografive, videoprojekcion, performancë dhe ready-made, objekte të gatshme që i kam sjell nga dyqanet edhe i kam futur në galeri. Është në fakt një rikujtim i luftës, një me tendencë të reaktualizohet kjo çështje, sepse edhe slogani i vetë ekspozitës Remembrance, kujtesa, është që asnjëherë nuk duhet të harrojmë, asnjëherë nuk do të harrojmë. Në fakt ne mund të falim, mirë po është koha që dikush të kërkoj falje dhe të paguaj në një farë mënyre për të gjitha ato shkatrimet që i ka shkaktuar në këto treva tona kombëtare. Pas sa kohë është prezantuani me një ekspozitë personale? Po, unë para 2-3 viteve e kam patur një ekspozit në Amerikë me temën e dervishve. Në fakt, ajo ekspozit përfshinte transin, gjendjen shpirtërore të dervishve gjatë ritualit Shëngjergjit në Teqet e Kosovës. Dhe ajo ishte u kërkua nga një kurator në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, në Findlay Lee Gallery në Ohio, dhe u ekspozuan atje rreth 30 punime. Atje mbajta edhe një ligjërat për studentët e artit për Kosovën, sepse Kosova mbaje mend që nga koha e luftës, me të gjitha ato shkatrime, refugjatët, njerëz të vuajtur e të gjitha, unë e kisha për qëllim të jap një tjetër pasqyrë të Kosovës, do të shfaq një mënyrë tjetër dhe në atë ligjërat spjegova një situatë krejt optimiste tjetër me një gjeneratë të re, me moshë mesëtare, plot energji dhe të gatshme të sfidojnë çfarë do që ju paraqitet në rrugë për deri te suksesi. Këto manikine me gjymtyrë të thyera, me hund dhe me sy të pazakont dhe pranojnë një histori, një zhgënjem dhe një tmerr. Çfarë shpreh kjo? Në fakt, unë gjatë luftës kam bërë shumë pak fotografi, edhe sepse nuk më donë të zemra të bëj fotografi, edhe e shikova se si mund të kontribuoj edhe unë në këtë aspekt asaj situate që në për cilën kaloi popullin. Dhe përstoj i pash disa manekine me gjymtyrë të thyera, me hund të thyera, me pamje që ma kujtonin luftën mua, dhe më erdhi ideja që ta bëj një cikël, u ekspozua në Bregenz të Austrisë një kohë para disa viteve dhe u tregua shumë e suksesshme. Pastaj mendova ta zgjeroj në një ekspozitë të madhe, do thotë, edhe u mundësua në Galerinë Nacionale të Maqedonisë Veriut në Shkup, edhe pse para 2 viteve u ishte në plan të bëj kjo ekspozitë për shkak pandemisë u shty deri sot.
Kjo do të thotë është mënyrë ime e paraqitjes një koncepti, një situatë të luftës nëpër cilën kaluam ne. Ju thate edhe më herët që jeni artisti fotografis. Si dalën kjo formë shprehjes me fotografitë tuaja? Po, këto janë në fakt projekte afatgjate të mia, të cilët i punoje, do të thotë është një, kjo është një ekspozitë e artit bashkohor, e cila rastësisht ka fotografinë si bazë. Fjala është, do të thotë, për një mënyrë të shprehurit. Artisti çdo herë ka mënyrën e vetë të shprehurit. Nuk do të thotë bazohet në fakte, në faktografi, mirë po në ndjenja. Dhe krejtë qëllimi i kësa ekspozitë është që të krijoj, zgjoj kureshtje të shikuesi. Nëse dikush hynë në galeri dhe shikon do të pamje pikturat të ndryshme të bukura edhe ndalet vetëm nga disa sekonda para tyre dhe del i lumtur, mirë po pas asaj asgjë nuk i kujtohet. Qëllimi im ishte që ai që hynë në galeri të mbetet për një kohë më të gjatë, të zgjoj kureshtjet e shikuesit, të ardhdashësit, të shti të mendoj ai për se çfarë do të thotë artisti në mënyrën e vetë të shprehurit nëpërmjet manekineve të thyera. Dhe pastaj me do të thotë nëpërmjet konceptit të kuptoj se për çfarë është fjala. Dhe unë mendoj se nëse në memorien e dikujt pamjet të ekspozuara mbesin për një kohë më të gjatë, ajo tregon një sukses, tregon se është thelluar nëpërmjet artit, është ndikuar që gjërat në jetën e përditshme të ndryshojnë. Cilat janë planet juaja për të ardhmen? Ku mendoni që do ta dërgoni ekspozitën? Cili është vendi tjetër që do ta shfaqni këtë ekspozitë? Po, me njëherë pas hapjes këse ekspozite, kam patur në plan të shetis kjo ekspozit në disa shtete në region. Mirë po, janë paraqitur edhe kërkesa aty për aty nga disa galeri që ta bartim ekspozitën komplet në ato galeri. Kështu që kjo ekspozit dhe të shtektoj në Shqipëri, në disa qytete tjera të Macedonisë, pastaj dhe të vazhdoj për Turqi dhe është plani që të mbëri edhe në Prishtinë vitin tjetër, të ekspozohet këtu në eventualisht në njërën prej galerive tonë. Ndo një projekt të ri? Po, unë tërkohën kam projektet e mija afatgjate, zakonisht unë punoj projekte shumë vjeçare. Këto janë projekte që unë bëj psikoanalizë, bëj studime antropologike, bëj studime sociologike. Do më thëmë, projektet e mija janë në një farë mënyre shumë konceptet të thella, të cilët asë njerë nuk mbarohen, mirë po fjallin e kam që mes këtyre projekteve unë bëj edhe fotografi të rrugës edhe bëj eksponatet të ndryshme arti. Është një teme të zhdukurve që unë dua ta përpunoj për të ardhmen, edhe pse pa e rumbullaksuar këtë projekt kujtesis, Remembrance, unë nuk do të vazhdoj me atë temë. E kam ndërmend të bëj edhe librin, ta përgatis librin e këti projekti, që të finalizohet ky projekt në të ardhmen, edhe kështu me radhë. Është mirë që edhe përmesartit nuk harrohet kur kjo pjesë. Arti është një formë e ndikimit indirekt në aktualitetet që ndodhin në jetë. Lufta si fenomen neve në ndodhin në ato vite, para 20 e ca viteve, dhe të gjitha ato shkatrimet që ndodhin janë në memorje të njerëzve. Është një rast, do t'ju tregoj nga ekspozita ime në Bregenz të Austrisë, në Kunstlerhaus. Më thanë nga galeria se një dit kishtë ardhur një zonja vjetër dhe ishte ndalur para një prej këtyre manekineve të thyera të një instalacioni dhe kishtë qëndruar më shumë se gjysëmore. Pas një kohë ajo i kishtë ratë fiktë dhe e kishin thirë emergjensën, pastaj e kishin marrë ata dhe ditën tjetër ajo zonja njëjtë ishte këtyer në galeri me kërkesën që ta blej një prej punimeve të mija. Dhe këta të galerisë Kunstlerhaus e kishin pyetur, që ka ndodhi dje, si ndodhi që ju, si jeni sotë,
Ajo kishte thënë, duke parë një prej këtyre pamjeve, kujtimet e mia u kthyen në luftën e dytë botërore, kur unë kam qenë fëmijë. Dhe deri sot, që i kam 80 vjet, unë asnjëherë 70-80 vjet, unë asnjëherë nuk kam pasur kur ajo të kthehem edhe t'i mendoj ato gjërat nëpër cilat kaloi familja ime. Deri në këtë moment, e në këtë moment, kishtë të ndje, mua mu ka këthyër kujtesa si një film. Pa. Dhe mu kanë kujtuar gjitha ato të meret dhe nuk kam më frikë. Sot erdha ta blej këtë punim, sepse unë në një farë mënyre u leksova, u shërova. Kjo vepër më bëri të kurohëm, edhe dua ta blej të sjell në shtëpi. Sigurisht, kur i marrë dhe kësilloj vlerësime, të themi, ju bënd të ndjeni e ndër më mirë, dhe ju bënd që të shtyni dhe të punoni më shumë. Pa dyshim, këtë tregim, unë në lidhje me këtë tregim, aqë sa jam ndjerë i prekur në fillim, se qëka e ka përjetuar ajo zonjë, aqë më ka edhe në një vetbesim, që të vazhdoj të kryoj, sepse atë qëllim e kam, që në përmjet imazheve, në përmjet objekteve që i kryoj, të ndikoj në përmirësimin e jetës dhe të historisë që gjërat të këqija mos të ndodhin më kur. Faleminderit shumë që ishit këtu me ne sot dhe shumë suksese të më të tjeshme. I falenderoj. Ndërsa ne, pas kësaj interviste, do të vazhdojmë me diçka tjetër.